Ne qëndruam me arketip, ishte pikërisht kjo ekspozita nga profesor Feraj. Por do kalojmë tashmë tek një tjetër intervist interesante. Parfum pa piktur nuk mund të ketë. Por kur ne na nderojnë emrat më dhenjë, cilët i kanë dedikuar një jetë, le të themi pikërisht, penas të shkruarit, po në fushën e shkrimit, por në anën tjetër të pikturës me kanavace, me ngjyra, ne bëjmë modest, i respektojmë dhe i lërsojmë në këto lloj mënyre që ti ke bërë pikërisht me profesor Lec Shkreli në Telajo dhe në Koha. Do ngelemi në këtë mediumin e artit figurativ. Kam vizituar këtë javë studion e një prej piktorëve të traditës, një prej piktorëve tanë më të mirë, zotin Lec Shkreli. Studio ti ishte plot e kjo më bëri shumë përshtypje tek sa hy, një studio e vogël në përmasa si kundër janë në Tiranë, por e te mbushur me telajo pa fund. E dëshurua gjithmonë me erën e bojës së vajt, që kanë vetëm studiot e piktorëve. Kam zhvilluar një bisedë me piktorin Shkreli, duke folur për atë që ai po punon tani. Ka pasur dalje të tij televizive hera herës dhe gjithmonë jam përsëritur se si ishte para 90-s, sa shumë i censuruar mund të ishte një piktor në ato vite, por pak thuhet që këta piktorë të cilët kanë qenë shumë aktiv në vitet 80, 70, janë po ashtu shumë aktiv të gjallë në jetë artistike intensive edhe sot. Dhe pikturat e tyre mbaj një pesh shumë të fortë, që syri duhet të na e kërkoj. Në dy epokave, janë piktorë që kanë fatin e mirë që kanë jetuar, dashur pa dashur, dy periudha të ndryshme. Po, por kanë zhvilluar art të ndryshëm në këto dy epoka. Është tjetër gruaja e parë në telajot e zotit Lec Shkreli para viteve 90, dhe është tjetër gruaja që vjen sot, është tjetër nudoja e ti, dhe është tjetër nudoja që ka sot në studio. Ai do shumë fort gruan, edhe ka huazuar dhe lidhur të fort me kostumet tona popullore tradicionale. A i do shumë pejsajin tonë dhe më tregon që Shqipëria shumë e bukur dhe shumë qka tjetër të cila do t'i gjoni të gjitha për mes intervistës. Gjej studion tuaj plot, në kuptimin fillestar të fjalës, shumë plot, plot vepra. A mund të më tregosh se me çfarë po punon aktualisht, ose kush është ngacmimi, frymëzimi, puna jote në këto kohë të fundit? Tashi, mos ju morën një periudhë kohe shumë të gjatë, me natyrën direkte, po kur them me natyrën direkte, me të gjithë këto fshatrat e qytetet e qarë janë se kam brellë me makinë. Për të marrë material aqë sa më interesante. Njëkohësisht ishte edhe një praktik pune për mua jo, sepse magazinoja si tush aftësi edhe ato çfarë pash. Do me thënë një imaginat më të plot lidhur me pejsazhin e me natyrën. Dhe natyrisht tashi që është edhe ftohtë, detyrohem që unë të realizoj edhe ato tema që kam hedhë më përpara si mendime, skica e tjerë e tjerë. Sigurisht këto janë edhe në dimension pak më të madhë. Jam marrë me tema historike, me temat e ditës, edhe me luftën e atëhershme, për arsye se unë i takoj të dy periudhave si piktor, edhe periudhës komuniste, edhe kësaj periudhe. Atëherë unë kam patur punë shumë më me përgjegjësi, si thosh, në dorë, vepra më me përgjegjësi për arsye se kontrolloheshin nga komisione e tjerë e tjerë, deri nga sipër, se kështu kemi qenë ne përpara. Dheri sa ne përfundonim në ekspozit, kishim kalu nër disa filtra të komisioneve edhe pëstej. Sot është më ndryshe? Po, më ndryshe sot, po ka dhe këte që
një moskokçarje edhe nga përpara kemi patur një lidhje artistësh shkrimtarësh që kishim ku lidheshim, kishim ku takoheshim, interesohesh dikush për ne. Edhe çështë vërteta në atë kohë jo merrnim lekë krijuese, paguheshim më fort. Tashi punojmë si thua sepse na është na ka hyrë në gjak kjo si thua rregull dhe punë që jemi të detyruar të plotësojmë atë nevojë çfarë kemi nga ana psikologjike se ne kur edhe nuk punojmë ne ndjejmë edhe këtë anë fort. Domethënë bim dhe moralisht shpeshherë. Pra, kërkojmë të rezultatin, në? Se dhe ajo është që duhet pa tjetër. Të them të vërtetën, në shumë rase, kur punoj, edhe kur më mbushet mendja që nuk është mirë, në vetëm që bojmë keqë, në kuptimin mërzitëm shumë, kupton? Kjo duhet i ndodhe edhe të tjerëve, se kërkon pa tjetër rezultatë. Si e shpreh revoltën? Çfarë bën në këtë moment? Jo, vetëm se bëj provë pastaj me atë që kam. Ose e le për një farë kohë dhe pastaj filloj në një subjekt tjetër. Peizazhi është një nga pikat tuaja të forta padyshim, po edhe të zgjatura në kohë. Nuk e ke lënë asnjëherë më njan peizazhin si piktor. Më the pak më herët që ke shëtitur gjithë Shqipërinë vitet e fundit pikërisht për të akumuluar këtë ndjesinë. Sa e bukur është Shqipëria jonë? Ja, për shembull, qoftë se do të nisemi nga kjo, unë kam qenë në Shëngjin, kam qenë në Shkodër, kam qenë në Vlorë, kam qenë në Fierë, kam qenë në shumë, sidomos fshatrat e Tiranës, të gjithë ku janë e ku janë. Për shembull, në Berat, qoftë se do veni re, është një pikturë e Beratit, ajo është kalaja e Shkodrës, me liçenin e Shkodrës, ajo tjetra është në Mullet, e kështu me radhë, domethënë janë shumë pikturat të cilat janë realizuar direkt në vend. Qartë? Domethënë nuk kanë patur nevojë që të ngacmohen më mrapa. Por kur unë erdha pastaj që u futa brenda në studio se pata edhe mungesën e një makine për të lëvizë, natyrisht duhesh edhe kjo. Atëherë fillova të hedh ato mendime që kisha, ato kompozime që kisha, si për shembull që fillon puna me këtë peshkatarin. Po, më trego pak, ku e ke parë peshkatarin? Apo është gjithçka një trill? Jo, unë kam qenë vazhdimisht në Shëngjin. Dhe atje u njohita edhe me ato që peshkonin. Kam bërë shumë peizazhe në Shëngjin. Do më thënë, jo të dimensioneve të mëdha, po një dimensione që mund të realizohen më rëndë një dite, kur i thonë. Edhe më nga të smote gjithmonë kjo unë e detit. Edhe kështu që vendosa, mirë po kryesoria ishte që ta gjej në një mënyrë zgjidhjen që të bëj edhe një përshtypje si kompozimet e për këtë dimension për më tepër. Pa e rëndësishme është komunikimi i artistit, komunikimi juaj, me atë që ka përballë, qoftë human, si mund të jetë një peshkatar, apo një model, po qoftë dhe natyra, ka krijohet një dialog, kalon një fazë meditimi dhe pastaj hedhja e ngjyrave? Unë ishe i kontroluar nga peshkatarët atje, që më bëjë. Edhe visatoja dhe pikturoja direkt në sytë të tyre. Si reagon në ta, çuditshëm apo miqësor? Jo, ata ishin djem shumë të përgatitur në shumë gjëra për arsye se kishin qenë peshkatarë dhe në Itali ato kishin punuar. Edhe ata tash shihnin se çfarë po bëjmë dhe ne piktorët, se kishte edhe të tjerë që shkonin për të pikturuar në Shëngjin, po atje natyrisht duhesh marr leje për me hyrë etj. Sepse do hyjnë portë. Çfarë ndodh? Njerëzit në rrugë të njohin e dinë që ti je një vlerë shumë e madhe e këtij vendi? Apo kalojnë të shikojnë me kureshtje për pak sekonda dhe vazhdojnë rrugën? Ka raste që më thonë orë të kemi pa në televizion, po nuk e dim se të kemi pa, e kupton ka dhe një kështu. Por që
Edhe një pjesë e malë më njohin, po edhe i pjesë tjetër edhe nuk njohin, se me gjitha të unë kam bërë shumë ekspozita, kam bërë në Fjerë, kam bërë në Berat, kam bërë në Durrës, disa ekspozita bile kam bërë në Durrës, me punë të tjera, natyrisht, se janë shumë punë të cilët nuk i kam edhe unë sot, mund t'i kenë marë koleksionistët e mund t'i kenë zënë vendin e tyre, kur jeton. Si e gjykon këtë mëndje letësi të publikut shqiptar për mos t'i dhënë vlerë asaj që vërtet ka vlerë? Dhe ku do na çojë kjo sjellje? Këtu ka një diçka kështu, me sa duket, ndikuan edhe këto shumë pandemia dhe si tush një farë varfrie në përgjithësi që ndodhet. Mirë po dhe këta që kanë shumë para, nuk kanë shumë mend, gjykoj. Kanë shumë mend. Ato i shohin vetëm për të mush shtëpijat e tyre dhe po jo për të fole për të vlerësuar, kuptot në një farë. Portreti i gruas dhe i vajzës ka qenë edhe para viteve 90 dhe pas viteve 90 një pikë shumë e fortë e cikleve tuaja. Duhet jetë gjithmonë e bukur një vajzë, një grua në telajo në pikturë? Unë u mora një periudhë kohë shumë me portretin. Nuk e di edhe sepse, por që më pëlqente që ta evidentoja këtë gjini, po sidomos në këto fshatrat ku kanë kostumet, kanë një pazuri si të tush që mveshin pastaj këtë portret. Nuk flasë për etnografi, natyrisht. Këtu flasë për një ndërlikim që unë bëj të punës në përgjithësi me kostumin edhe si do të shkoj deri në fund ky portret me anën psikologjike dhe duke u shoqëru me gjithë këto materiale që i vjen në dispozicion nga ana e ime. Ne në këto kohë flasim shumë për një art të angazhuar, që do thotë një telajo, supozojmë, me portretin e një gruaje të dëmtuar, të vrarë, edhe kështu rebelohet shoqëria për gratë që nuk fitojnë të drejtat e tyre. Apo, nuk e di, për një peizazh natyror ku janë prerë pemët. Edhe kjo mendohet një art i angazhuar dhe që çon mesazhe më të forta se sa një vepër e bukur, një peizazh me kolorit. Ti mendon që arti është një vegël e mirë e shoqërisë, e politikës, e gjërave që mund ndryshojnë, apo arti duhet ngelet i pastër pa u bërë kompromise me të tilla situata? Jo, nuk është kështu. Këtu lidhet edhe me këtë, ç'a niveli ka ky që je shef. Domethën ky publiku, çfarë niveli ka? Duhet të kenë nivel që të kuptojnë edhe ç'është arti i vërtet, jo të tërhiqen nga disa gjëra të çastit ose që të temun këto që shifni dhe ju, 2-3 njolla dhe mjaftoj. Ajo është një farë abuzimi në këtë mes, se unë qoftë se prezentoj për shembull një figurë, që do të shohësh figurën një herë rreth parë, çfarë thot ajo? Kështu i mendoj unë, edhe nuk jam fare gabim, kuptot? Jam tepër i sigurt për këtë punë. Por ne kemi edhe këtë që ndofta nuk kush do të merret në atë rrugë, le të merret. Kjo është ajo e lira sot, për sot. Mos më thot njëri gjë se po punoj në këtë mënyrë, edhe aty nuk e thot. Kjo një si cili vazhdon në dëshirat e veta, si të. Unë e di që je shumë njësor me natyren, duket në pejsaje tuaja, je shumë njësor me kafshet. Tek sa hymë në studion tënde, pam edhe dy mace, po pse në mungojnë macet në telajo? Jo, nuk mungojnë, se po të mungojnë, jam unë e pavëmëndshme. Ja, për shembull të një nudo atje, e kam mund dritarë. Po, është në kra, okej. Është një tjetër, bilek është interesante kjo tjetër, sepse është një mace që i kërkon të futet në akuarium për të kap peshqit. O, kjo është shumë e bukur. Unë e thash në krye të herës që të kemi ndërprerë nga puna, edhe gjej kohën ta justifikoj dhe njërë tjetër këta. Puna që kishe në dorë aktualisht është kjo që ke pranë vetes. Po. Qëfar të nga të smojt, qëfar është aty? Ju besoj e kuptoni që është një i burgosur dhe ka pas gjithmonë përgjithsimin e këtyre të burgosurve politikë dhe pash konkretisht se qëfar kanë vujtore, si kanë vujtore, ku kanë njetuare, si kanë mbajtur, flasim gjithmonë për regjimin atëhershëm, vetë kuptohet kjo.
Edhe unë kam bërë një përgjësim të ashtë të atyre, se si ky i Burgosur ka qenë në një qeli. Pse ka zhvon? Është viti 2023 dhe të Burgosur politik nuk ka sot. Shumë e vërtet, por unë e bëjë edhe që të mos harrohet kjo punë. Sepse fillun të harrojnë këte, fillun të prishin gjithë atë muze që duhet të ishte ngrejtur. Për ati ca ditë është u bëjë një muze, një ekspozit në Spaq. Po. Edhe ka qenë Lubonja Bilet që po flitë për atë dhe kishtë mbledhë gjithë materialet që ara i kishtë gjetur, nej, materialet me cilat kanë punuar këto të Burgosurit, edhe me gjëra tjera që mund t'ishte, po ambienti ishte dëmtu, shumë, ishte dëmtu. Nuk, ne bëjmë shumë gabimet kësaj natyre që nuk i ruim gjërat, nuk i ruim. Po pse, nuk do t'ishte interesant për shemull që të rueshin edhe gjithë këto ish figurat e njojtëra që kanë qenë për para, statujat e tyre, t'ishte një muzej veçantë, rusët e çdo kush e ka. Vind huaj për shemull mund t'futen në muze si ka qenë për ajo periudhë kohe. Po punohet besoj, Ministria e Kulturës e ka një projekt të ngjashëm. Do ngelet vetëm një tablo, apo e gjykon që mund të kesh një cikël me këtë temë? Mund të bëj edhe të tjera. Mund të bëj edhe të tjera, po duke i parë në një prizëm tjetër, ndofta të tjerët në punë e sipër, ose nuk e dilla unë si do të më vi. Se dhe kjo është që... është një proces. Një proces që nuk e di njëri ose si do të kalojnë në gjithë këtë rrugë. Por që mu më pëlqen për të kriju se më shkon dhe për karakter, për dramën, drithien, për këte varfëri që ka kuj këtu, edhe elementet që janë vendosë për shëvën një pjatë atje, që është bosh, që kuj thyën një copë bukur. Ndofta unë e kam egzagjeruar më tepër, por që kjo është ajo si të është bërthama kësaj. Dhe për çon dhimbjen? Teksa unë e vështroj, ndje dhimbje. Ndaj, kjo është misioni arritur. Qartë, do më tonë, unë i gëzohem kësaj që e arritat e të përgjithshme dhe atë, si të është, përshtypje, që kjo duhet lejtë të tjerët. Është mision një sukseshëm. Të falenderoj që na prite dhe shpresoj t'ju vizitoj shumë shpejt me një cikl tjetër.